在那里下班了，我把你带上去。哎，我这翅膀不错，也蛮行。Këu drakum në dyja me koka e shkërtaj me lëshue në të panis dje Dej më se ka për teva fabriken dola o 30 në ollë Veri vëjtë sa? Do, ju Karetem Karetem Të në fabrik? Ha? Fabrikën e... Bo kama? Jo, jo, fabrikën e birës ose E birës, ba Të panis Hajde, parkero. Apo ki qenë hovak me gro? Aluar? Po ki qenë falaj me gro? Jo pse filme jalës tu? Stoj ke gro t'jolli janë për pjetë. Stoj ke gro për pjetë kërë mi dolli. Luan, që shie? Apo ti me gro? A co się obomę zwierot dan? Co jest wotą nie da mowa, po? A cię, jaszą. Słowem, kumę hongar te dział, kumiałem ci gdzie, szemo. Ha? Kumiałem ci te dział, jak na osie. Kwa dzie, kwa boskro. Kiedy ją to szukam? Kiedy ją szukam? Dan, nie wiem, co to jest.